Він мандяз нярз. А, filan da sakasın kasa mulçe baptor he. Ben niye öyle cüz mungi? Filan da ekiç uçtu ne përkere me hongër kifle, sana. Sot ina ikse me një video tjetër, me një vlog tjetër. Sot kimi e ka dit lindjen. 28. Po. Me të parën. Vjetë 27 i pota. Sa kena me bo sot? Shpo di. Po bjen bor. Po bjen bor me shku në shkollë. Vazhdojmë. Po bjen shpi, po bjen shi me shku shpi. Ju ka dojmë nashkën se kena me bo. Çfarë drame, çfarë drame aty. Çka e të bova? Jo, më to e shiu muzika. Ah, okay. A një duhe po qëtë kafe edhe qëtë kafe. Edhe qëtë copë qokolat. Në për 8 euro, do me thënë, qëto 2 kafe dhe një copë qokolat i kena pagu. Qa është lirë që i kena pagu, s'di më ma lirë. Kosovë, asë gjysën e kafës me 8 euro s'u ne këshim pi. A e dini ju këtë sen. Ama pomje që si pomje nuk kena kërkuna. Do me thënë, detin, kafën, pomjen. Po nejse, e kena me që s'kena. Po, e keni. Kena more Shqipërin, përshka e kena të ëmë Shqipëri. Edhe atje e paguim 70 cent kafën. Para me notash. Qëfar dalimi, Finland me Shqipëri. Hajde. Une e pikovën për ju se shini. Gafi erdhëm Finland ma prishi me internet me kret, po lidhët 500 herë. Nera po ankot, po të garantë une që ku marë. Po ma, pja bëj që farë interneti, ishë së tu bo, po ma bënë atë spot, s'po bënë. Edhe, po dhe ishë di qëta shta po në ka ndodhë. Edhe pja bëj une, garantë ashtë une që ku marë, dhe kjo dhe komu si është anë, po ta krisi një. Ja, pra njerëz, jemi këtu të deti. Edhe une me bovën tem me bacën gazoz. Gjene këtu është të fry. Ka frym shumë edhe është një frym e ftoft. Edhe deti që këtë detë qëtu, dimrit, muajt e ftofta në Finland, u konë këtë akull. Që kjo është këtë akull. Edhe qëtu të kjo vendi pas ka saun edhe sauna që është këtu, njerës të paspari për inë sa unë tani po vinë me njerë në ftof, për inë direkt, bum, për gjuën. Ama qëtu jena në Helsinki, zdi a ju të regu më herët, po është qëtjeti Helsinki. Qëka? Ah, o mërtiva. Ftofta? Kje është rruga. E, që ku jenë shkallët për me shdryp të ujë. Ama kënej s'po bojka me shku se në kanë që elë vendi. Që këtu njerës të dhe ullën marin gjyrë, bon zi finlandest, se jenë shumë dëbardh. Finlandest dëbardh nuk jenë. Një ngjyrë palidhje kanë. Ata janë pa vitamina, me zorë morin. Njerës pa vitamina. Kur po bojke në zetë këtu 34-5 gradë, se ma shumë nuk po bojke. Njerës të pimshel kanë dritore, trolet në atë ketë, por rinë mrena. Sikur së po di kush me thonë, që ikin prej dilit, si lakuricht. Që njerës, kur ke fjolla për Auckland që e përmenda atje, mundën i me po këtu, ku është hala Auckland, po nuk është shumë akull, se koha ka njësë mundreq edhe tash do më thonë veç det. Veç uj, ama pa akull. Ama aty është hala akull, peshin një dhe vetë. Për shembol, unë e kisha pas qef. Qfar men e kom une, të fmive hala kisha pas qef me ju përmi to me thyatin, po së është mundësia se shumë ljarg me, adin, nuk muj me mri me thy për shembol me kom. Shallë që shtu tap, edhe veç mi jam shu. Ti? A e kështë e bot një të sena ja? Por jo. Ja ti e ritmo. Ama ti shkon maherët, për shumë se maherët kom hesnë për akull. Këtu ki jeca? Po vëlla. Akull ti përmi ki jyp? Po dhe, edhe i kom storit aty. Edhe su ka thy? Jo se u kon akullu që ka që. E tash është që ka që tash smush mi. Jo me as qa që hala ma e hol. A hala ma e hol. Si drumi i pizzës. Të na në Kosovë që e bëjnë. Po dhe. Kja është? Tj komentu në skom, kur të këpi presim komentet për e sponsave të të të. Po shkojna me marrë laptopin që kena porosit. I bonëm një 10 foto deri tash, a 20 nuk e disa, edhe jena me një vend, qytet Helsinkit, ku këtu e kena një kish,
edhe një kish shumë po duket e madhe, gjigande. Jo që po duket, po seriozisht është një kish gjigande, ama po duket qytet shumë i bukur. Kjo është një pjesë e qytetit. E ane ish hala më shumë, kish tramvaja, çka s'kish. Çka s'kish. Vicila, vicila, ty ty për me shkërë të ty me. Paska. Kënë ardhë mi marrë fëmijën të qerdi, ja? Edhe këra Lara me Ahmetin që kanë të bo. Hajtë, hajtë bërë si Ahmeti. Hajtë shko Ahmet, anë? Jo. Gjërë një majmunat të Finland. Gjere ku ka nullë majmunat. Hajtë shko ma ne? Uova! Hajtë ti? Hajtë? Ka dole për dzojë, po thejesh ne i ka? Jo! Hajtë? Ua! Ka dole! Ua! Ua! Hajtë, këtë e tash? Bërën e këse vë këtë A di shtë e stil tjetër? Hajtë Gjët Hajtë Une shkoj këtina dhe une këse këtë Hajtë Gjët Uj Naja Qysh po në gjitë, nej Qire E vërë në gjitë Leo, ik me ti njerë Qërë dhjo, gjë Paska majmuna në Finland, da? Hajtë, një, dy, tre! Hajtë? Ka dalë bë... Hajtë edhe njerë? Uva! Bravo! Hajtë Alara, adin... Adin Alara? Pa! Hajtë? A din t'i kimet? Po, krejt t'i dio Hajt, bone? Po, anë, anë Halon, halon E qërëm, qërëm Hajt Au Ua Au E t'i shkët, au Aljara Hajt, taj, hajt, një tërsen, ajmet Hajt, bone edhe një stil Hajt, hajt e përshkajt e shpja Ka dole, moj Hajt e përshkajt, hajt Hajt Shtype? A, ja, dhe Ahmeti duhet me shtypë, zbonë veç ti. Shtype edhe ti. Qa ashtu? Ja, tash edhe Aljara duhet me shtypë. Shtype? A bon edhe une? Ja, tash edhe... A bon edhe une? Po, edhe mami duhet, hajt. Hajt tash edhe një Aljara me shtypë? Pa, ja, tash, zbonë Ahmeti pa e shtypë. Zbonë, duhet edhe Ahmeti me shtypë. Shtype, Ahmet? Qërë njerës, tash Ahmeti kam ju kalëzu juve. Kam ju të regu Ahmetin se sa është i shpejt. Që e sa i shpejt? Hajt, një, dy, tre. Hajt edhe njerë, një, dy, tre. Një, dy, tre. Si erë dhe të mbanes, me njerë, mullë më ngrë keksa, edhe me këqyrë dojen, a? A? A dini ju nëjse njëtë pos me këqyrë dojen edhe me ongrë keksa edhe me ongrë diqka? Po, a? A bi ju pëlqenë krakerat? A bi ju pëlqenë shuma? Po. Në kur vishti pi Kosovës, a në bish, këto apeta qësi? Qësit njëta për dusha? Po. Po, mëre, ti vesh lupon e të bi plot. Plot bi qësi krakera. Sa të dush të bi? Ti këta përme! Qërë! Jemi këtu në vetur dhe këtu e kemi një laptop Asus ROG. Për një sekund keni me potu e bëjmë unboxing. Unë e thash që për një sekund e bëjmë unboxing, po fëmijët tonë të dashur janë në tu kanë kërkuar të ngrejnë të hajnë Burger King dhe nuk mundëm t'ja uprishim qefin. Kështu që hajmë Burger King. Këtu në Burger King, ju lutna, që ose jeni me Ramazan dhe shtyje një video, tani ndikur e këqyrë një masiftari. Tash për shembul, unë e kumë porosit në Burger King. Edhe këtu e në tregoj motra që pjetë nuk përna qitë që në këtu, po na duhet vetë më që me mush.
Për shembull, a mushet full kjo? Sa e prit? Sa dush edhe okull mushmi si kjo apo? Po. Hajde ku vaje. Për shembull tash unë çaj po duko akoll me pi e mushi. Du fan Sprite. E pi Sprite-in. E mushi ku akoll. E pi ku akoll në full, vi sa herë du pi. Dhe, ketchup. Që edhe për shembull ketchup, sa du muj me marë. Do me thënë, e njëta firmë, e njëta kompani, që është në Kosovë, Burger King-i, këtë sen, nuk e ka. Edhe duhet me bo shumë shpejt, ose për ndryshe, kjera me denoncu në shtetë, në polici. One minute later. Usos. Tash mura Sprite. Laptopi u hop, po vazhdojmë procedurën ta hekim. Wow. A thu, a ka bateri? S'pas ka bateri! Tani është duke u mbushur laptopi dhe ne mundemi ta dhezim. Po dhezim së... Laptopi e ka tastaturën me RGB. Këtu sistemu laptopi, po ju tregoj tash se qëfar... Wow! Qa koka ky... Py është në procesor AMD Ryzen 9 5900HX 18GB RAM DDR4 dhe me kartel grafike Nvidia GeForce RTX 3060 ku i ka 6GB. Laptopi ka tastatur me ngjyra RGB dhe shumë loje dhe shumë opcionet ndryshme të bukuris dhe gjithashtu i ka tuk ku pishihni dhe më thënë LED-at, o shumë i bukur dhe shumë i mirë. Dhe këtë laptop e kumble ekstra vesh mi editu vloga që jeni tu i po për momentin në YouTube. Dhe më thënë gjitha video që pi editoj këtu, vishihni. Hello guys, sot është dita e tret në Finland edhe Gafi me Kimin kanë ardhë për sëri në Helsinki, për sëri! Ko për sërit, Gafi im tri. Edhe... Kena me shku të një hotel, sa kaq? Klarian Hotel është 25 kaq. Edhe kotë në fundit kena me ybë me pi kofe, ku aty... kena me po komplet Helsinkin. Që Kimi po thot, që të mëre hotelin? Që e djem, kreje që atjem fund kena me ybë. Krejtë atë jem fund. Se për shkujnë su, ma ka si një event dhe nue. Në event në i sen, a? Ja. Klarion Hotel Helsinki. Do shta hoteli ma i madhë në Helsinki, a? Yes. Ma i madhë e ma i vogli? Ma i madhë, mujna me thënë, qësës, nuk kam atë madhë. Okej. Okay. Hapu Susan. Susan, hapu. Qishapë, Susani. Ora është 2:16. Edhe këtu bëdhët që... Sky Room, koti 16, hapët në ora 4. Prej orës, sot është e premte, prej orës 3 deri në ora, më ka i një kime që të mbëj, deri në ora 2 notës e ki qenë, se vikendeve është ashtu. Edhe më në fund, mujtë më artë, qëtu në altë, u hapë këj vendi, prej orës 3, do më thënë qëtu neve, për ndryshë dhe tjera, po hapët prej orës 4, deri në ora 2 të mëngjesit. Edhe kjo është Helsinki këtu që jeni tu e po. Që e motra atje. A, po të then? Po, ha? Që një fa po mje kemi. Edhe qka më erdhë interesant ma shumë të këtu, erdhëm me marë pjetë diqka dhe veç me këtë shokin,
Ky ishte shqiptar, Ardiani për ndryshe, ishte i ushtrisë, edhe vesh kur na po vesh ja nisi të folun, ja nisi anglisht tu porosit, ky vesh tha çka po don. Dizhish merr çdo ditë të fol shqiptar, a din shqip? Edhe një ndjenjë shumë ndryshe në midis Helsinkit, katin e 16, me më dal njëri shqiptar me fol me mu. Respekt. Që po na pjet pak më thartë. Që këj vendi këtu, që a lakeni me po. Dicysh veç wow, wow është. No comment. No comment. Fa koktejlit mirë ma pas ka bua dhe thartë që shë kom qef une i deskenja. Hiç nuk e disha ka qitë në tove shumë e thartë to. Më knoqi. Më knoqi, valla. Jemi duke pirë koktejla pa alkohol me një pamje shumë të bukur. Një eksperiencë këtë ndryshe. O zot, çfarë është duke ndodhur? Marimanga, s'jan më! Po kom qef mi u tregu djemë se cilin cept këti vendi të Helsinkit, se po me të pik pa ju tregu se qfar pamje, qfar qyteti është i bukur. Komplet ndërtesa dhe jo shumë ashtu mu konë këtë ndryshe ndryshe, po jo njëti koncept, njëti sistem, s'po di që më... Sikur që shpeshihni, shumë po më pëlqej. Ava, telefon, ava, këtë, këtë. Ebe. Enzuna, pizza. Jo, be, jo. Shumë herë këm dasht me arë qëtu, po su bëjke kur që shiq. U bo kismet me gafin me arë. Me gafin. Kur vje gafi? Kur vje pranvera, vje edhe gafi. Sen i ndjenjat më të mira. Gafi jam edhe kala, shiko. Po normal se nuk ndreqës të sen me njerë, këtë ka dhe ka dole. Tash, ta ma më bot mu më këthi unë në Gjermani, ose në Belgjiku do që shkoj, këtu bot koha me dili. Na faka. Me ditu video në poshtë që nuk ju pas nga tregu, se që ato dy pije që i kena pip, kanë kushtu 20 euro. Do me thonë 10 euro copa, a i djali Ardiani do me thonë, nga ka pagu ato pije, nuk nga kalon me pagu. Ja, pra shiku së të ndëruar, këtu Kimi, këtu është Gafi, për herë të parë, Gafi ka me vozit veturën në midis Helsinkit. Hap, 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 hadhe bismillah. A me hinë të kuqen? Hinë me ka furë, për ty, pra se kuqe jasë të lenë. Që një farë bicikle po këtu. Bicikle me guma qleperi. E, që po të do këtë kjeri, jem, i ri. Oh, Ferrari. Ferrari, Lamborghini. Drejt, veç futja drejt. Drejt, drejt që të qirit moje. Po, po, kjo ka dal në rrugë, zonjit një... Zonjit apetit pa. Që po për ndroj shiritin. Se atje ku me dal, jo këto. Që ka lidhje më rada aty e më në shme dal. Une qështu jam. Aaaa, ka sa var! Lame bash, lame bash është bjëtë dhe njëns. Ma vleni për një zahoz. Pash familje që pa me i zahoz. Aaaa, sa këzat Kosovës. Që një e përveti e shtim tani. E, more, more. Ta shena ndolje të Helsinkit, përshkojna për shpi, pi marë... Në qërë dhe në fakt përshkojna, mi marë fmit. Që të trotineta na i morim edhe pagujnë për shumë në ditë 5 euro edhe shetit sa të mush. Dhe sa ti nalë të rrima, a? Po, nëse i nalë të rrima, shkoj që morësht tjetër me dhe u kry.